Elton Ilirjani ka qenë i ftuar në një emision, ku foli në lidhje me historinë e Parashqevi Simakut. Ikona e muzikës shqiptare shkoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një ëndërr të madhe për Hollywoodin, por atje ajo dështoi. Biznesmeni Elton Ilirjani tregoi arsyen se përse. Ajo dështoi sepse ajo nuk zgjodhi që të ishte një punonjëse seksi, siç janë shumë artistë të tjerë dhe në skandale që keni parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Parashqevi Simaku është një person shumë i pastër, shumë i dashur që ka besim të madh te Zoti. Ajo e rrezaton atë. Kur ka shkuar në Hollywood, jo vetëm që nuk ka pasur mbështetjen e askujt nga shqiptarët, por edhe është goditur. Është goditur që në hapat e saj në Hollywood, deklaroi biznesmeni. Sipas Ilirjanit, Simaku ka qenë një divë dhe ky status ka pasur të mira dhe të këqija të veta. Ka pasur të mirat ky status, por ka pasur dhe të këqija që është goditja e madhe që i është dhënë vetë nga bashkatdhetarët e saj në fushën e artit. Parashqevi Simaku ëndërronte të ishte një yll në Hollywood dhe i kishte të gjitha kriteret. Problemi që ka pasur ajo ka qenë që është një person që vjen nga një familje e varfër me norma dhe rregulla. Është folur shumë për jetën e saj private, sikur është e alkoolizuar. Asnjë nga këto nuk është e vërtetë, tha ai. Unë di shumë gjëra për Parashqevi Simakun, jo të gjitha thuhen. Nuk thuhen për arsye se ka persona politikë në Shqipëri që janë përpjekur t'i shkatërrojnë karrierën dhe e kanë përndjekur atë edhe në jetën private me familjen e saj, u shpreh ndër të tjera biznesmeni. Po ashtu, ai tha se ka pasur edhe pjesëtarë të Sigurimit të Shtetit që e kanë ndjekur për shkak të fiksimit seksual ndaj saj. Kur lançoi albumin e saj me një label të rëndësishëm amerikan, filloi goditja sërish nga këta persona që e përndiqnin që nga Shqipëria për t'i shkatërruar karrierën. Arsyet janë të shumta. E para njëherë është xhelozia. E dyta, sapo kishte filluar në Shqipëri tutorizimi i vajzave të bukura, ku ajo nuk zgjodhi që të ishte pjesë. Ku filluan dëshirat për t'i treguar vajzat e bukura për t'i sjellë në një treg të etur, ku ajo nuk pranoi. Tjetra ishte dhe fiksimi që mund të kenë pasur njerëz me pushtet të asaj kohe, sidomos të sigurimit, ku ajo nuk i njihte fare. Ata e kanë përndjekur. Patjetër kanë pasur disa persona që pas viteve 90 u rikthyen sërish në pozicionet që kishin dhe ishin përsëri pjesë e Sigurimit të Shtetit, të cilët e përndiqnin dhe udhëtonin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo nuk i njihte fare. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.